Ky është fshati Xhar ku deri 17 vite më parë ka jetuar Lefter Zhidru. Vetëm i biri nga martesa e parë jeton në këtë fshat të Sarandës, por vuan nga problemet të shëndetit mendor. ABC kontaktoi me të dhe mësoi se tati nuk e ka takuar prej 5 vitesh, ndërsa banorët thonë se ai ka punuar si zetorist dhe për sa kohë që jetoi në këtë fshat nuk ka qenë problematik. Lefter e ka njohur se njëri punëtor klasën përgjithëse në Bobrinës. Punëtor, njëri ndershëm zetorist me mua bashkë ka punuar. A problem familjare në punë të brëshme nuk pëtë isha unë, po ka pasë në problem familjare. Dhe këtu se grën e parë e shkëputi. Djali e mori që tre herë, djali së nëtë në atje. Po më sove të bësh njëri që avanturje, zbesh njëri më. Unë e kam qënë trekëtare nga të para të pare këtu, e kam njohë që kur kam ardhur. I nuk ishte njëri problematik, ishte zatorist, njëri i daluar, me gruan që kam njohëtur unë këtu ka qënë normiste, dhe fëmijët që ka patur ka qenë në të regull. Për sa vite që ka ikur në emigracion, nuk e di si ka qenë puna, por mua ka qenë njëri respektuar. Trupi 71 vjeçarit do të prehet në varezat e fshatit të lindjes. Ceremonia mortore do të zhvillohet ditën e shtunë.